Por Luarasi ka qenë fshat i madh. Ka patur 140 familje. Pastaj ndërroi sistemi, ikën të gjithë. Vetëm 7 familje. Tëra banesat kanë rënë, ja unë jam këtu, një tjetër është fis tjetër aty, ata janë fis tjetër atje, dhe kështu janë. Vetmia është e ligë, vetëm, çfarë të bësh? Të llafosësh me një, të këmbesh një duhan a gjë, s'ke. Ishim 18 neve në moshë time. Ja të linja 64. 18 fëmijë vajtëm në shkollë. Na e para deri në e teta. Asnjë nuk ka na mosha ime. Kanë ikur të gjithë, disa kanë vdekur, po kanë ikur. Çfarë të bënin kështu? Nuk kishin mjete me se ta punonin tokën. Vetëm me qe punohej më parë. Dhe s'e arrinin dot. Ikën për një jetë më të mirë.